Mbrëmjen e 17 nëntorit, kombëtarja jonë pritet të vulosë përfundimisht kualifikimin e dytë historik për në kampionatën evropian të futbollit. Edhe pse duan 2 javë që zhvillohet, sipas Federatës Moldave të Futbollit, 10.500 biletat e vlefshme për Zimbru Stadium janë shitur të gjitha. Raportohet se ky interesim i lartë vjen për shkak se Moldavët ndodhen më pranë se kur arritjes së një kualifikimi në evropian dhe në ndeshje me Shqipërinë e shohin shumë të rëndësishme. Bileta me lirë ka pas një çmim për 30 eurosh, ndërsa me shtrenjta arrin në 120 euro, teksa si pas sektorve në shitje ka pasur dhe bileta me çmim me 20, 60 apo 80 euro. Ndërkaq, përveç tifozve Moldav, në stadion priten rreth 700-750 tifoz shqiptar, të cilët do të shkojnë për të ndjekur nga pranë ekipin e Silvinios, që i duhet vetëm një pikë për të shkuar në Gjermani.